Pejgamberi alayhis salatu wassalam ka xhiku doniher edhe mes hasmive, po ka pas rast ku hasmi në mesveti, kundërshtat në mesveti, me qenë njëri prej tyre familjari i tina. Sikur që i ka ndodhur Abdullah ibn Zubairit, sikur që i ka ndodhur Abdullah ibn Zubairit, e Abdullah ibn Zubairi është djali Hallës Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Tregon Abdullah ibn Zubairi thotë se ina kon në Medinë, thotë edhe unë e kom pas një bache edhe një burr pi Medinazve ensarve, edhe aje ka pas një bache. Kush o që ki? Nuk e dina. E kam mbrojt, ja kam mbrojt emnin. Kjo dhe zëro, maja e sahabët. Këta nuk e ban pos njerive. Posa i cili tamam ka njërzillok të madhë. Kush o be që ki? Vesh rasën të ka kalëzuar. Thot, une, Abdullah ibn Zubairi, djali Hallës, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thot, e kishna një bache, thot edhe aje kish një bache. Thot edhe i kishmi ato kanalet ku vike uji. Thot, dhe uji vike ka unë njëherë, ujit që unë e baqën teme, pasaj a shlojsha këshijës. Apo? Sepse haki uji që dhe zër, a që ka mangat, i qatijat. Apo? Thot, edhe një dit për ditve, ky burri prej këshive të Abdullah ibn Zubairit, i ka thanë, ma le pak, do më thanë, ma shpejt të më vjene uji, mës ma ndalë, shlema pak ma shpejt. Abdullah ibn Zubairit ka thanë, tamam, unë e kry temën, pasaj vjen të ti. Edhe kanë shku të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me e kry meselën. Në të gjikoje pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E kur i ka tregu rastin, i ka thonë pejgamberi Zubairit. Ka thonë, o Zubair, ujit e baqën, pasaj shloja kushijes tanë, po mëse marrë këtë hakin. Domthon, ujit e jo deri në fund, domthon derisa ta shifshit e more këtë hakin e ujit, shloje pak më shpejt. Tolero pak, se ti je Zubairi, Abdullah ibn Zubairi. Apo? Këtu dhe zë shaka, se ka shlupe, e ka thirë për me shlupe, pejgamberi s.a.s. Zubairin, do më thonë, djalin e Hallës. Atëherë, u ka nërvozu këtë tjetëri. Edhe i ka thonë, ja Rasulullah, pithu që shto, veç pëse e ki djal Halla, e që ka tash, ki ka menu që, ka hip, a nërvozu. Shtë dhëtë Ibn Hajar al-Asqalani, edhe Ibn Abdul Barri, edhe Imam Nevawiju, i është falë këti sahabijut, kjo fjalë, se o konë nervoz. E nervoz falën disa gjëra. Nervoz falën disa gjëra. Pse? Së konë, është ashaj ka gajlën uji baqja, edhe i ka thonë, ja Rasulullah, e në kene bëni ammetik, a vetë pse e ki djallë halët, ashtë pëthu që shtoa. Pse së pëthu që që thash une. Edhe u ka ndru në gjyra pejgamberi s.a.s. Se kjo dhe shka i bje, tash ti e patërësisht të gjikua. Se e ki djallë halë këtë. E mua më kive shok. Thot të lauën e vëgjhu Rasulillahi s.a.s. Ju ndru qerja pejgamberit s.a.s. Unë e këti i thash, Zubairi e ka hak ujin i pari, uji i këti janë i herë. Unë po thamë, ujet e ma shpejt, shloja kujshijës. Ta shti po më dhu, apse e ki gjellë halëja. Atëher i tha për jam o Zubair, ujet e baqën deri sa të gufoje. Me edhe komplet hakin tash. Apo? Unë i thash djallit Hallës, shlope, ti po më thu, a vetë se i ki gjellë halëja? Atëher apo do me hak, deri në gjilpan. Po, tha ujit e deri në fund, deri sa të dale uji te muri ati. Pas ta i tha shloja. E që ka vëzë kur i ngushtohet Muhamedi s.a.s. Thot Zubairi, unë mendoj, që ka vëzë, sahabët janë kanë shumë precis. Allah në mënsof me kanë në rrugën e tjere, ja Rabbel Alemin. Ka thonë, unë mendoj, se një ajet i Zotit ka zbrit për qiftin e këtina. Nuk ka thonë, 100% Allah. Tu sahabe, këni pa njerëzit sot, rokët me dikan atje, qajtore, rokët me dikan gjami, polemizojnë për do një mendim, sa të shkojt e shpia. Cëli ajeti për shtatët be këtina? Që? Ajde o kafir, ka dale Allah, se s'ta ka ba Allah i Kuranin ti, me gjujt me guri njerim, pëse ti asë mëru, ka dhe ke veti, që e ka qatë tefsire, qatë kuptim, që ish lull me fjallën Allah. Shiko Zubairi, thot, unë mendoj, se di unë e sigur të anë qështu, se ka Allah, ka pejgamber, a.s. Tha, unë mendoj se një ajet ka zbit për qiftin e këtina. Cili është ajeti? Në surën Nisa, ajeti 65, thot Allahu te bareke ve teala, fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Ka thënë Allahu xhelalu ala, jo pasha Zotin tan, o Muhammed,
ata s'janë musliman të vërtet, derisa për hasmorit e veta ti të gjikojsh mes tyre. Apo thumme la yajidū, e pastaj mos të njën ngusht për asaj që ka ti ke gjikue. Apo kjo nuk ka e lehtë vëllezër. Ki sahabë u kanë nervozu. Ka thënë pse e ki djal halla? Shiko vëllezër, mirë po mësa më tha, o kafir, çish be mu ti po ma kthan llafi? Thot Imam Nevawiu, i është falë ti sahabijut sepse njeri kur e lip hakin habitet. Ka harru që ki ka pejgamber, ki s'gjikon me padrejti. Apo andaj kjo shpesh na ndodh vëllezër neve. Vindi veta janë azburu biznes. Ti thu çështo vllau unë ç'shpeshon. Apo mos ani veç këta nis. Hoxha e do që atë më shumë. Valla hoxha sa të interesu as për këti, as për ti. I thash njanit rast konkret për pasuri, kapitale, për mi do kapitale. Çaq ardh puna, thash o valla s'kemi mi kthive mu parët këtina. Se u dash ke njani mi a kthi parët tjetrit. Ai atë shpolemizonte sikur mu me mi dhon, thash, oj, si ti mi dhon mua? Këti t'ja dhon. Habitet njerin, apo i falet. Pse i falet? Se habitet njerin, të hak i jepse, edhe kujton që i hoxha kam i mor parë, jo po s'kam i mor parë. Unë jam të xhikuar. Këti ajo parë. Andaj thot Imam Nevawiu, ja fali Allahu dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, këti njeriu, se nuk e ka përmend Zuberi, mirë po këtu vëzë ka kërcënim. Cili është kërcënimi? Që njeriu ket kujdes në refuzimin e ligjit të Allahu xhelel xhelalu. Andaj bëjmë sa tha, po u jetë tha deri në fund tash. Çe hak është çdo. On tolerova ti nuk e more tolerimin. Fejsa dhe zë për këti hadithi ka shumë mësime. Djetarë kanë zirë një barë këtë mësime, të satë nuk kemi mundësi të gjitha me i përmend. Hadithin e kanë zirë Imam Bukhariu dhe Imam Muslimi. Mirë po për mësime që e kanë zirë djetarë dhe zë që neve na duhen, cila dhe zër është që njerëzit me pozita, me nam, për shembull, të zë vetën ma plak, ma të urt, familje madhe, edhe kini hasmori, për pare, apo tokë, eksumerat. Dhe zë, cili është roli njerit pjek, cili është roli njerit musliman tamam, kur ka te na subhanallah, wallahi sa familjet i din, familje s'flet vlla me vlla, s'flet djal me nan, dim raste, wallahi thëshë një qish mund është mësë mi fol nanës, u ka ba dhe ke ka i vlla i qetër a i pa drejti, qiko? Nana vet, po që u ka ba? Nana vet që shtu ka menduhet, apo? Duhet ti mësë mi fol nanës tane, wallahi nuk i fol, e pastaj o gja pranohet agjerimi, e po pejgamberi sesem ka thënë Allahu i si pranon veprat e atyre të cilat nuk flasin me familjarët e vet. E nana, e baba, e vllavi, megjithëse dietar ka thënë s'pranohet shpërblimi, apo borxhin e sos, ama shpërblim s'ki hiç. Sa mos mu dënuar, ama në ahiret ti di sa hak i ma, çyshin në xhenet. Andaj kujdes. Ka thënë dietarët, njeri me nam shlon pe. Andaj tha pe Sam Zubeirit, se ishte Zubeiri ishte njëri madh. Me që se kish djelhale, po me samë nuk tërë me gjiku pse ka djelhale. Tha o Zuber, mëse merë këtë hakin shloja pak. Qështu duhet më ka njeri me nam, njeri cili ka pozit. Jo njeri me pozit mu rok për gjilpan. Aba vetë se haki jem, po ka dalë edhe se ti ki nam, nuk ti ki nam njerëzit këshiri që ka po bante. Aba nëse ti ta zojna, a i e ma i plak, a i e hoq, a i e djetar, a i e hafëz, a i e imam, edhe njerëzit qojnë të rok për një dinar, po ku me ati imam lëke këti? Ku me të vlera e këti? Ku me që kje e njef pejgamberin s.a.s. Apo i e plak, apo i e haji? Ku me që i haji? Ku me të? Apo, andaj, kujdes vla, si fol pse, se një dhomë s'ma ka dhanë muë. Qështu? Edhe një më dhanë, a jehudia hoxha, se njeti, ki muslimani imam. A jehudi, ki ka në musliman, as nuk falet as kur gja, e jehudia aj. Kujti diçka jehudive vëlla. Kujti diçka jehudi. Andaj ki kujdes. Shiko pe mësam tha o Zubair, leje. E dyta vëllazër, kjo është ligji i Zotit. Nuk e merr dikush tolerancën e Allahu xhallahu ala, edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, me refuzim vetëm se i vjen më e shtrënguar. Mbaj me këtë. Kjo është ligji i Zotit xhallahu ala. Këta e shohim në Kur'an në surën Al-Baqara, ku Allahu xhallahu ala na tregon në rrëfim të Benu Israilëve. E kish vra njani agjën e vetë. E ka vra agjën e vetë. Edhe e ka nxerë në udhe. Edhe ka nisë me kajt agjën. O, agja jam kusht ka vra. Që njeri dhe zë shka ban? Që shka ban njeri? E ka vra agjën vetë. Ka dalë në rrugë,
kush më ka vra haxhin nga nis me kajt. Kanë mbledh ata. Edhe kanë thonë shpejt Musaj, në pejgamberin e kena gjallë, thërë Musaj. Edhe Allahu xhallahu ka thonë thuju, le ta prej një lop. Le ta prej një lop. Ata janë thonë çështu, ti marum, inshallah si sena piatin ya rabbul alamin. Po shpesh janë ngjajnë veprat tona me bitë e Israilit, për sa Kurani i mbushur me bitë e Israilit, apo a do gjallë se shpesh Kur'an ku lexohet ya bani Israil. A me kupton kush janë këto? Jehudit. Se na shumë bajna si ta. Apo e Allah tha inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Allahu tha Musa po ju thot prejnë një lop. Ato i than o Musa, po çfarë lope morë këshira se njëri ka dek. Ti thu ti pejgamberit kimi ka thënë se ky s'pedi që ka dek, s'pedi që do të më sos punën, çfarë lope me than sos e punën. Po i lopa i shkarën për me sos punën. E ata than e mirë, mas i pesos ka punën lopa. Çfarë lopeve vëlla me prej? Çka i tha? Apo vetni tash detale? Atër tha, as shumë plak, as shumë të re. Ato thanë, ja, ala, qëfar në gjire? Qëfar në gjire? Ha, safra. Ha, dverë, pastër në dverë, në të dryqoje. Kur ta këshysh, ta knasë sinin. Ja, thanë, ala se dina qka. Atër tha, një lop, as të plak, as të re. E verdh, me ta knasë sinin, shkëlqen. S'pranon me kulot, s'pranon me punue. La dhe lullun, të s'kil hardh. As është e nështru me letë, apo la shjet e fija, s'ka aty shenja nishane që e dëmtojnë. E njoni vëshqa i njoni kishë pas një lop. Edhe shkoj një kujshi i tha i rave shkelen fukarallëkit. Se tha këta e kanë farz me prej lopën tane. E ti tha në jaqmimi sa dush se e kanë farz me prej. Apo? Po. Tha qitë në mvak, sa kile i ka qaq ari, qaq altan. Thot Abdullah ibn Abasi, thot Abdullah ibn Abasi radiallahu an, lopën e parë me pas morë për në fillim, mi e nun thik e kishin sos farzin. Qfare, tek, si, detalet, paguje me altan. Për mës me pagujt me altan, ngoje minjarë Allahun dhe pengamberin së sellem. Qka i tha Zubejrit? Shlopen. Ki tha gjelhave pse e kia, e tash prit, e tash, ku ta ujit e ki baqën komplet. A në vezër, mos e refuzo lecimët Allahu Gjelluala. Se po i refuzove, të ranon Allahu Gjelluala. E Allahu zdo me të ranue. Ne e përmenën në gjuma, juridu Allahu bikumulliusër, Allahu do let me ja u bon. Ama i të mor t'i let? A i të mor t'i let? Meret letën Allahu gjelle fjula. Njoni, a përmenën, djetarë kanë thonë, qysh mund dhe mu kanë let rrët ditë Ramazan me agjerua? Njoni thotë, vallë, labe mos me agjeru ma leta. Ojna të folë në raport me gjenemin na. A i të ditë ti. Nëjna të folë në raport me gjenemin. Që shtashtë? Bane kështu. Në gjenem ka thonë pejgamberi s.a.s. Zarmi kësaj dunjaje 69 herë doza e shumë vishume e gjenemit. Të është për të vejtë në këtu. Në zarë me i këtu. Sa në zetë? Sa në temperaturë e zarë? Hip në altë. Shumë në altë. Mirë. Gjenemi edhe 70 herë më në zetë. Allahu thotë, me hinë gjenem edhe me ninu 30 ditë, thëlla ma letë. Apo, mirë, kur e hek gjenemin, normal që mësë me ninu ma letë, ama gjenemi së në hek të Allah. Ti gjenemi së në hek. Andaj Allah u tha, me hinë gjenem edhe me ninu 30 ditë, thëlla ma letë. Me ninu 30 ditë, që shkoj Allah, shkoj. Allah dhe dhusme Allah të avan kabul për neve, Rabbel Alemin. Sepse në gjenem ma shumë zetë zdorot Allah. Andaj, mos pranimi lecimeve e ranon punën. Pranoj lehtësimin Allahu subhanahu wa taala. Kjo ka qenë asaj që e kanë dhënë dietarët dhe ka shumë premtime, vëllazër, me të vërtetë ka shumë premtime, të cilat nuk kemi mundësi me i përmend.